është ky momenti i shumë pritur i gjeneratës e 11 të studentëve të Universitetit të Europës Juglindore, të cilët sot edhe zyrtarisht e solemnisht mund të nisin të bëjnë realitet ëndrën e tyre, ku tani pas përfundimit të studimeve. Në ceremoninë e absolventiatës pranë Universitetit të Europës Juglindore, gjithse janë diplomuar rreth 500 student nga të gjitha fakultetet e këtij universiteti. Rektori i këtij universiteti, Zamir Dika, tha se me këtë rast, kjo gjenerat vazhdon traditën e studimit cilësor në këtë vatër të dijes që garanton ardhmërinë. Ne sot po shënojmë një ditë të veçantë dhe besoj që rruga që do ndiqni tash e tutje do të ketë si referencë jetësore pikërisht këtë që sot ju si gjenerat po kurorëzoni. Sigurisht kur i keni filluar studimet në këtë universitet, nuk e keni imagjinuar se porta në për të cilët ju keni hyrë, një ditë do t'ju përcjelli me ndjenjen e mos harimit për një shkollë që ju gjatë gjithë jetës do të mbindërtoni me dije dhe përvojë. Ndërkaq, për Ministrin e Arsimit, Abdylakim Ademi, Universiteti i Europës Juglindore është ndër institucionet më të mira, jo vetëm në vend, por edhe në rajon, është qerr dhe kultivimit të vlerave arsimore e kombëtare. Sekondemi, a i e quajti të drejt vendimin e Ministrisë së Arsimit që këti universitetit i akordohen 500.000 euro për të quar për para dijen shkencore. Sot, kur në këtë universitet po mbarojnë studimet 640 student dhe bashkë me 1446 studentët e Universitetit Shtetëror të Tetovës, që gjithashtu përfunduan studimet në këtë vit akademik, ndjehemi lumtur për këtë armatë të dietarëve të rinj. Gjithashtu ndjehem edhe i sigurt se e ardhmja e kombit shqiptar në Maqedoni është në duar të njerëzve të ditur, të talentuar dhe që do të mund të përballen me sfidat e kohës, si dhe të jenë të barabartë në çdo arenë të jetës shoqërore me bashkëmoshatarët e tyre në vendin tonë, por edhe me vende tjera. Në tubimin e sotëm, solemnisht u shpallën edhe studentet më të mirë. Adelina Emini është më e mira. Ju falenderojmë jashtëzakonisht që ishi sistemi ynë përkrahës, që na përkrahët në aq shumë mënyra, sa që është edhe pamundshme të numrohen. Absolventiada e sotme në Universitetin e Europës Juglindore, në pranitë të shumë prindërve, u bë edhe më madhështore me programin e pasur artistikë.